Lojës së basketit, shoh Ilirin që po mban distancë edhe nga Po. E sheh? E ke vënë? Po si se vënë? Po kuptoj. Unë po e kuptoj shumë mirë. Po shumë mirë. Po dhe Blerina. Hmm? Me Qa ke Blerinën, Ndrit? Të flihet? Mhm. Të flihet? Unë po vija, më the ti që shko më merr pak trikon. Po, po, the, niva, që të tha? Unë po futesha për shtëpi. Po. Kjo po vinte për te fusha. Po. Edhe unë nuk i fola, sepse Po. gjatë kohës që luanim, kjo më thoshte gjatë, më thoshte për shembull gjatë gjithë kohës, "Ej, ça bën, kujt?" Më thoshte ca Jo, po të tha budalliqe. diçka sa marut po. neshin, që të tha? Po, S'kujtohet. dalim dhe unë po vija të merja trikon tënde. Edhe më thot mua, ti që ishte kështu, e komplet bëri një switch. Po. Ma bën, jepi kështu si që je vazhdo dhe nesër në prime, po me të bërtitur. Po. Kështu si që je vazhdo dhe nesër në prime, se e thot gjatë gjithë kohës të nominime, nominime. Mm Ë, se kuptoj pse, dhe po, po, nuk po më pëlqen. Se i ka momente, e bën, e bën kështu, bën një ekspresivitet që pastaj e ndron. Po, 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 po. po. Që unë e kuptoj, ajo ndoshta se bën me të keq, ama Mm, tha, nuk e di, bën "O, shumë vazhdo, switcher. vazhdo, tha, shumë kështu si switcher. që vazhdo edhe nesër në prime, tha se je mirë, se kështu, nuk e di se qa tha një lloj budalliku të ty, po duke bërtitur. I them, o, Blerina, shqetëso, qa ke? Unë thjesht jam të prit me mua që do bajnë, sepse do e shofin se unë se kam normal, se unë e kam kuptu tash lojën atij edhe nuk nuk Po, po, Blerina sot për shembull nuk më pëlqeu se edhe në tavolinë tha ca, a, po, të thash që tha që na i bëni nominimet, po na i bën nominimin më të lehtë. Po, po, po. E dëgjove? Po, po, po. A, po, edhe në fush, Po pra, ty që të tha, tha diçka kur dolt. po pra kjo, kur dolëm, kur dolëm, Po, që mbaruam lojën. po, Po, këtë gjë po bërtiste. për prime Po, vazhdoi këtë sjellje edhe nesër në prime, thash, qa ke? Kalove tha dhe nuk më përshëndete. I thash, po futem për në shtëpi, thash të marr trikon e Indrit. Dhe kur ishim te fusha, diçka të tha ty një moment. Edhe unë u hodha që i thash, o Blerina po le, se po e kapi një lloj ekzaltimi, kështu, Po. ndërkohë që ne po e shijonim vërtet. Ja, pa ja kur lung kështu është. E pra, e kapi një lloj ekzaltimi dhe unë i them, o Blerina, qetëso. Edhe tha, s'po flas fare me ty Vanessa. Edhe ma ka bërë disa herë këtë gjën që thot ti dhe im, e bën gjatë gjithë kohës. Dhe bën sikur nuk e kupton që Ndaj po them që Doli Jemi- bukur parë me Pirunin. Kur si ka la pjatat, më tha. kush tha? Iliri. Kur si ka la pjatat, tu s'ka si Piru, tha. Po. Edhe unë pas afat e niva, e shijova momentin, u qova këta ka dal, dola këtu të dera i thash. Ilir e ki pas ti me la pjatat sot në drek. E ça tha? E ai me di kështu. Rregullo mikrofonin. E tha, pse për dita, kur të njëjtën gjë, ma ka thanë edhe herën e- edhe dje, kur i thash, më tha pse për dita, po Ilir, për ditë. Edhe ditën e parë, kur njëjtën gjë, pse për dita, po Ilir, për ditë, se janë da turnet për ditë. Prep sande pati kurrajën më pyet. A jo, pse për dita, se unë se di që për për ditë. O zot, o zot. Edhe unë e pash më shumë që ti thash, po Ilir, për ditë, ta kam thënë edhe ta kam përsërit, për ditë. Psht. E u ktheva mbrapa. Okej, tha. S'di që të them. Po më bëjnë shumë përshtypje, shumë gjëra. Po më bëjnë vërtet shumë përshtypje. A, mu jo. Që u bë? Që u bë? Ma e drejt. Moving on. Moving on. Moving on. Moving on. Po. Unë e pys vetin, po tjerët nuk e shofin këtë gja, kupton? Edhe përgjigja që i jap vetit është po e shofin, thjesht nuk, nuk i shkojnë Me nesh. ty? Jo, jo, me Ilirin, Përgjithësi. prapë, me Ilirin, me Ilirin. Nuk e vejnë re këtë lojë. Sara mua më shprehur disa herë për këtë gjë. Sot, Jo. A, ta ka shpreh, okej. Prandaj prapë po të them, përgjigja që unë i jap vetit është po normal që e vënë re, por nuk i shkojnë nesh se kanë frikë. Nuk dojnë, presin, Po. presin. Si kam pritë unë, në fakt. Unë mendoj që shiko ka personazhe këtu, personazhe ka njerëz mendoj që jo veç me në përgjithësi. Ka disa njerëz në përgjithësi që e kanë pak vështirë të mbajnë qëndrime, të shprehin mendime dhe është okej deri në një farë pike. Këtë mendoj unë. Deri në një farë pike është okej nëse ti e zgjedh atë formë, ama vjen një moment ku duhet të mbash qëndrim, sepse kur nuk mban qëndrim, kur nuk e mban një qëndrim, në sytë e mi, ti tregon një pjesë të karakterit tënd që Prandaj prapë po nuk të është them ban okej. njëjtën gjë që bën ai, qysh fillim, Kush? Ah, nuk mban qëndrim. Thot diçka, mandej bën diçka tjetër, mandej thot prap diçka tjetër, mandej bën diçka tjetër. Është s'ke gjë, empatita i thojmë ne, është cu, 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 cu. Fuck po unë me. e kam edhe tek ë, Visi, edhe te njerëz të Po, tjerë. Visi tash Që ato në dal. situata të caktuara nuk mbajnë qëndrim. Visi ato dal tash. Të dal në sipërfaqe. Vetëm një sekond të iku në banjë. Kujt do t'i thuash? Vanessa skualifikohet. Pse? Po hoqa dorën. Ndaj e bëra ashtu unë. Au. Lash këtë këtu edhe hoqa dorën. Po. Hoqa dorën, harrova. Po. Hajde burrnesh se Pak do pështove. flë. Hajt, shpirt, qa do të hash? Dikush tjetër u skualifiku. Qa do të hash, shpirt? Qa të dush ti? Oh. Thash se s'më pa! Tana i shef. E di që bërë? U skualifikove? Uqi, për zotin, do të shkoj të flej. Filloi të më hap goja. Tash i merr dhe me shku në banjë, ta- këto tortura nuk i shkojnë tipit tim.